Ngjo vllajin, o vlla. Ngjo e shokun pak. Du të flas sinqerisht se kam shokët du fort. Du fort, rëp, ha? Po më problem. Prit një sekondë, o vllaj, se jam në kërvat, ma bëni Allah. Ngjo vllajin. O vlla, ta bëj edhe i vend, bënja me me i qike, bënja me me i qike. Kam pas koleg pune për 5 vjet. 2 Jo, vjet jo, në më Instagram. shumë. E 2 vjet në Instagram të puna tjetër, 7 vjet. 7 vjet. Unë nuk jam budallër. Ka 7 muaj si jam duhe heq dorë nga TikToku. Kam hyrë në punë ke servisi telefonave para se me më lanë TikToku. Ta bëj edhe i vend punë ty, edhe hajde edhe ti o vlla, sa jem kohë. Se mrapan nuk të merr maj. A i duar me punu të telefonat. Direkt ere. 800 euro. 800 euro në muaj, sa orë? Po, 7 orë, 6 orë. Po ja vlenur me punu atjerë. Në rob shtëpie. Murati, trujt zoti. Po shumë Vlla, ullë pak. Për zotë, e ne atë famshëm ne ashak. Bëjmë reklam me telefon, me Instagram. I ti ka, po i ka legan, o, pis. Ball njerë se ja keni qirë roptër. E bona i video sot, se më doli për i shpirti, po si ishe fjalë do të që kam fol mo. Po lartë, thot njoni. Si ishe fjalë do të mo, që kam fol. Se sinqerisht, t'ishin kanë burrat e Zotit që po bredhin sot, s'do na kishin marrë Greqia, Serbia, krejt venet s'do e kishin marrë Shqipërinë. Dhe ishna shumë po, a kupto. Kanë qenë të lodhëm ato të parë tanë, se sot po vriten e po priten, jeni të fort ju jeni dhënë provat. Shia motrën hall me hap derën e shtëpisë. Vjera mërcojnë, tu vdek njerëz të rrugës. A di si vjera, më sheli dritare e dyre krejt. Vjera keq e fort jashtë. Kozaku një 50 veti ka vra deri tash. Sot vina ke Kozaku, sa hapa akauntin, shof Kozakun, dy birra të këpos. Shof tjetrin, rob të fes. Tjetri, katra fes e katra. Au, ka dalë që una pra se me kanë me qime qash kollaj. Ishte këtu e mlo ndër rob të shtëpisë rradha. Me kret me karë në dorë do t'ishin. E keni pa mikun. Ta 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 ta. Me të kërcitme. Ma ka dalë, më ullja na i tull. Qiqa, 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 qiqa. O kos, Jam atë zi. me rob shtëpie këtu në TikTok të merret fytyra. O banano, për zotin i djali mirë nuk duhet më hap TikTok. Ne na degeneru më vllaj. Vallaj. Ngjoni shokun. a. Kush është rob nuk as nuk hym live. As më live nuk hym na parë. Hajde na lijes. S'kam benzinër. Ka shku shumë. O sa bre. Ka shku shumë benzinër. O edhe ju si një tu pa, ma ke se mamuta se na jenirë. Se deri sa të rrini tu na ngju ne çdo lloj fjalori mamuta jenirë. Pasha zotën. Të follow shkove këtë. Mamuta jenirë. Mos kujtoni se jeni më mirë se ne që hapim live-in. I mut jenirë. I mut. Mos ju duket vete si pidha sa me. Se muti me mutin rri. Rrushi, shi rrushin e piqet. Mos na ofendohet zio. Por zotën mërzijeni mot jena. Që vjeki, e leptil, i ke leptil. Për ti me legan. Me kanë që është burrë, ti nuk shau. Ma kthe ndryshe, laj borxhet se. Unë borxhe. Robert. Mram kam hongër goditje, sot jam plus. O kos, qa ke se i mërzetëm? Jo, më rëp, janë të më gjutyrë. A do me mu bo me lek, do lek? Do ishin të lodhshim atje, rëp, trending. Ne s'dun lekë. Merë atë shokun, thuj ti kaloje, Ose i lejen në llogari të zios. Po pa lesh në gjumë, burr. A ti shkruaj. I do nga unë direkt, po shkruaj i herë shif inshallah s'është gjë. Pa shakokën e familjes nuk ja kam numrin, rëp. Më ka ik nga ky WhatsAppi, se di pse më kanë ik numrat. A ja ke la borxhet Rudit, po vllai. Rudin e kam vllau. Po borxh si kam rëp. A do lotin pra zio atje? Po që më, po kos, po A të vinë dritaret e Ti tyre? çik llogarinë o kos? Sa është? Qia, Është dejmë o kos. po, po, a të vi unë? A të vinë Jo, a të vinë jo, dritaret? ma bëj kështu më burr se vinë plot mbrapa. Po jam du me lozë, burr. Urot, love you bro. Dema account, po vllai. Po ma, po vllai. Pa, Po qa dema kanë se mi transfero mu direkt. është dema account. Shit be vllai. Po jetu na transferu pra zio të lozim, rëp. Si është zhiva, rëp? Ai, o, ka qenë fallë se gjithçka mër kozak, nuk është se është lojë seriozisht, po ty duket se është lojë e kështu e gjëja fiton lek. Ajo janë këtë kështu mër koz, luajm kot pa lidhje, ta kam mush pa lidhje, jo koz. Si më pa lidhje se po, po. Problema se bëjnë me me këta dhe kujtojnë se është e vërtetë. E, e sa të plaskari mu për të. O kozak, prek, dëgjo zemra vllajt. Ma e men që ata thot Aleksi, veç bark thati, do me tregu se e ka barkun e mushëm. Se bark mushmi nuk ka nevoj kuj mi tregu, se e kam terezi për vetë, o zemër. Bark thati, dhe që do me thonë ti, mus mi intereso se që ato të. Jo, ta unë kësha zëjme. Fasatën 10-10 e keni rëp. Rëp 10-10 fasatën në Shqipëni është. 10-10 buk të shpeja s'kan me hongër. I zot në arwi, e belash më ka gjetë mu. O fët dëgjoni, po vallaj po mërzia. Fasata nga jashtë 10-10. Shko të shpeja. Ky thot, mos fol se të bëjnë mejme. A, qa punën më prish mu? Nuk më rre magjari kërkon rëp. Ne audiencën kështu e kos, po po është account i ri më se U shit. ka hip gold se ti lyt dy numra si për dy numra poshtë po. Qa numra Si është, o zio, apo na kariko më për të lozim i çikë. Po për zotën kam kap qështu 80 dollarëshe. Do me thonë kam hap 5 pozicione ka 80 dollar, ka 130 dollar. Veç budalla, që tash për me kap lek vogla këtë kanë kap. Kap sipër, kap poshtë, kap sipër, kap poshtë, që aty ka net. Ka bëj llogari, ka të paktën 3 orë, 2, 3 orë, 3 orë e gjysë është në vend. Veç budalla mos me kap, rëp. Ah, 98, 97, 86, maksimumi 11 numra, mërë në 3 orëve. Ua bë, po, po vllaj, po vllaj, gjallë jam. O Sabri, shkë shkruj pak o zi, Sabri, shkë shkruj support. Më shkruj pak mua, se të mësoj unë. Të marrë unë në telefon. Kush është ky foto profili? Ky foto profili është njëri që më suporton mu pa fund mish. Edhe e kam lënë foto profili. E ka vu për respekt, o vlla. Rëp për respekt të zio nënë motë 3 muaj që më Është gjuh djali për mirë, valla e djali mirë. Rëpt edhe djali mirë, po pash, jo, Shumë. isha live me njonin, kishte vënë foton e një gifterit. Live me mua, pash unë, thash, ç'është kjo foto? E kënjan, edhe ishte ai big man aty, i thash, unë kam për të vënë ty, i thash, se rëp më ka respektu më zio 3 muaj të më gjujt miliona më zio, si mos ta, Me shumë pse djali. mos, pse më vllai im, do të me i thënë tjetrit. A kupton? Tani zio na respekton, po si mos do të Jo, me ishte thënë edhe djali sinqert, o, Po, ishte rëp, shumë ta djali zio, mirë. disa djali mirë, më rëp shtëpi e ka Isha t'ju pam live, po s'isha tu shkruaj. Rëp shumë djalë pozitiv, O, për kokë familjes. për zio, bre. A yshe, respekt e rëp. O Alex, më trego këtë lojë kam humb 4 gjysmë milioni. Po ta kisha ditur në ja qif sharop qëta. O, që më ka bërë bixhozi. Ta A do kisha na ditë çka karikoç, për o, parë, si zio. s'ka kallxu të morë rob të shtëpisë, po ju, o zotit vraft, o alfa. O zio, a do S'ma na ke karikosh kallxu. më? Ha? A do na karikosh të lozim apo ne i dosh tash? A na kariko por se kemi miliarda apo sh- Se mos kishe, s'kishim thënë. Qa është? Hapet ta shohim. Jo, Hapet jo, fitoj. jo, Poshtë jam lart. Hapet them unë. Hape pak telefonin, tregoj. Tu shku poshtë. O, u shkoj poshtë, rëp, dhe për poshtë e pata, ja qif, Për kokë familjes poshtë kisha me e vonë, për kokë 96-ën e kam nal. Po Kasiana Durrës. Pash zotin pse e më zio. Më kariko dhe mu të los dhe unë më zio. 96-ën e A nal. do më karikosh se ke me bë lek, me rëp shtëpi. U hapa zia që una. A pra zio, më fut dhe mu pra në treg o burr. Ma ço pak numrin atij të zio në WhatsApp se i them atitër. Angjon. Ale, të bishe, më vdek familja, kur në jetë vetë s'ka pas kaq lek, për disa ka lënë bixhozin. Rëp ka pas shumë herë lek, rëp ka pas lek tani jetën, po tani që ka lënë bixhozin ka shumë lek. Qa ka që kështu? Pse shani që una? Fiton një gja? Po le më të shajnë, me futi blloka për vari karmë, su merr me tarë. Po sha? Si boni kur shani? Ose e fotrujt zoti edhe ty, vlla. O kos, shof i qik mërzitëm për zotin. Mërzitëm. Pse Do- mërzitëm? Jo, më jena lodhër, kam pi më ram shumë. Do adrenalin. Do adrenalin, pra, ti pra na Ja. sjell nga, na zgjon nga binarët e për. Ti na zgjon nga binarët. Te Thuj ke ti ke ka- i mua, e ma men me rëp shtëpisë si më ke thënë një herë, nuk e harroj e dak. Ka 4 vjet. Janë ta gjëna që nuk harrohen atë zio dhe 400 vjet më kalu. Ishim live qështu. Ja siç isha tani kështu që i këputu ne kështu. Edhe më gjujte edhe the vetëm unë e di si të zgjoj nga gjumit. Par zotin o zia pi i madhe. Jo vallai, nuk pi o zio. Nuk Ka pi tre vjet Aleksi kam mall më vdek familja jo Vallai. me i majt kraun, se nuk e rru, rëp nuk e rru Pse karin me zio bos me pi. me bosi me pi, po ka gjë më të keqe se me lyt bixhoz o qif sharë. Grata Rëp s'ka, sha vlla. s'ka gjë më të keqe. Ore, bixhozit bë më ul të armiku më gjujër, por ma hedh veç i dorë. Ore, e dini, a e dini bixhozin ose ti? Po, rëp, gje, rëp te motra. Ore, sa po ka- do t'jesh me autoritet, sa burr t'jesh, klush bixhoz, po të shkos ka armiku, or tu lesh më gjujë. E ti më thu mu, par zotën a pi madh. Po me bosi me pi madh, a thu të bëj tam ty, jo. Por ta provua, ka provuar, burr, po me pi, jo. Kush, para 3 vjetëve e kam lanë. 2 vjet kam pi. Po pse shati jo 800 një maj? Po nëse Ma men, ti kur, ke kur inat, kena pi bashkë, zio, Po nëse 3-4 ti herë ke kena, kena inat. pi bashkë. Nëse ti më ke inat, të 800 një maj. Po i gjoj 20.000 lek, hajde gjuje të shif sharop në pjell. Këtë dëri morina e këtë. O zio, që do thosha unë, o koza, ke po gjë me trandi, po s'ka më vllai lek më rëp shtëpie. Nuk ka më vllai. Se do për herë më ka kariku zio, një 10.000 euro mi ka kariku më rëp shtëpie. Ja na kariko ky më vonë. Po s'ma çove numrin atit më zio, ti kisha shkruajt tjerë. S'jam fut hiq o ndërim. Ike se të karikoj unë për pak. Po rri për live, ku e tu ik? Jo, isha tu... Na karikon zio më edhe. Po, ore. Qa jena, poshtë lart. Duhet edhe ai Greca, se ai nxirrte atë videon aty të pa telefonin. Po vetëm mos të foli Greca, që poshtë lart. Se u bë verrem. 500, 700 veta, kam 720 veta, bish po është account i ri. rë. Nuk jena tu sha asnjëri, as jena... Jo blagu që. Pse me voci me sha, vinë më shumë? Hm? Po cajnë. Xhio mos ja ngacmon gifteret e qobës Gentianën, për zotin se ngacmoj mo vlla vallai. Po të thot Aleksi një gjo. Unë mrapa në mashkull jam me bo si me kap nej femër, nëse ke nej motër ti o vllai, bjere se unë për Tiranë jam. E këput kozaku e këpuson. Si e do me flok pa flok. Nëse do mosh madhore ti, bim babën. Kena dhe dhe opcione, shtu. Si ti doni, me bark pa bark. Si t'jo do e zemër. Zio, cila ishte goditja më e fortë që ke kap në trending, domethënë, dora më e madhe, jo gjithë ditën, po një që ke bë, që e kam shelër. Për një orë, Jo, jo, o zio, jo për një orë, qa ke fitu. O vlla, mshelja, që ti ke mshel atë, për shembull ka qenë 20.000, 50.000, 10.000, 8.000, 100 lek, 1 euro, 10 euro. 30 që 50 që kam shejt. Jo, dora më e madhe. Ku si ma e mënërë? Po si si ma men, jo si ma men me vërtet, se ky loz 24 orë, po loz fort. Po mirë, në i dorë e bukur rikujtohet. O kozak! A ka pera këta? A më shatë zemër shqyqyr. Qa e kishe vu? O bardha, qysh je o zio, a je mirë, si ja ke kalu? 500 dollar, thot njoni, kam kapu në zirë. A e dini atë djalin që mu lut me 50 dollar par mram? Po, ore. Ku është ai rob? Një adresë, se majma nas adresë. bro. Pasha Allah, Po, në zio, 50 dollar ja ke- ka shku 850. E, më ka, i kena thënë njeri çunit dhe ai nuk do shumë, do një 100 euro, po ke për, është ekspert, ka thënë, po s'ka. Edhe më shkruar për herë njoni, rë për 100 euro. I kena thënë një herë para i muaj, do të fusim, do të fusim, do të fusim. Edhe i kam thënë, unë, kur t'jem me Zion, po ishe te komentet, do të kujtoj. Me që na përmene këtë me 50 euro që ja ke falë ti, ka shku, 750 kishte shkuar. I kishte heq, ha? Jo, i kam të. Ja ka qenë supporti, por supporti më shkruajti, tha i shoku jo. I thash o vlla se kam shok se një, se unë i rrejna supportin, ro. I thash e kam shok, futë e shtan. I thom, shoku em, thotë. Ua më kë? O gumar, qysh je Sa me është tani ajo Zir, sa është i shkoj mirë larta, poshta? Na ka që është loj fiksuse o çuna, më vtek familja është robt e shtëpisë zio, kena loz lloj lloj lorash, po ç'kjo botë flutra mbarë. Mirë, o, A loj e bukur, o mon, për zotën mirë. a loj e bukur. Jak. Qa loja është? Shumë e burr me Po loje që jemi në analfabet atëre, unë e kyrë. Me goldin o çuna. Në drejt. Loj. Trujt zoti o mon. si me regjistrua kos. Te linku zio se valla. E ka në Instagram linkun zio, regjistrohesh. Është mashtrim o çuna, du t'ju vjedh E para. bona gat, po qa mashtrimi, mos më vdek familja, i mashtrim ka 6 muaj e burr, shia robt edhe ti jetë zio. Pse i thu më valla? Ti e Ta bëjnë je me një më kos. Po që me burr, se ti ishte mashtrim, do kish dalë njoni, e ke nga 1000 veta online atje për ditë. Po pse rrotakar janë njerëzit? e? Po unë s'di e kos, unë jam mashtrim krejt. E bona kontratën me stekun unë. Bravo qoftë, shyqyr Më vdek zotin, familja, zotin. rob. Rob, ti ma shtive në men stekun, kurse kam ditë që është. Edhe të kam thënë, sa kam net me ty, kam shumë benefite, rob. Je shumë i marrë, o zio, më vdek familja. Sa rri me ty, o vlla, vetëm goditje lekësh, ba, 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 ba. Ja kos. Sa ka për? Hiqa pash zotin, pash kokdorit mbyllje, rob. Jam shela, i 400. Tani do më karikosh mu të los dhe unë i shkreti. Ta çoj. Po qa fake më kar, fake më karit. Kush thot fake? Një kar. Fiks e ka. E ke gjithë. Se ka gjithë. Shko të ato si të shinë anën. Shko të ata që të qinonën. Shko të ato si të shinë anën. Jo, atje, ata, këtu e dun ata, zi. Shko të ato si të Atje, shinë anën. shkojnë Qa të atje. vlla jot? Tu thonë a fake? Ato tjerët janë fiks. Nuk thot, nuk thot kush, ato thon Kozaku vetë. Në zotë Jo, jo, than për kokë denarës, than për kokë kalamajve, ja ku ke 700 veta këtu se s'm thurë, më vdek djali, tha, dy herë komentoj. Ti mund Ama të kesh, çuna, ti ai mund të speaker. kesh, shi qa thot njani, ti mund të kesh bërë milionat, po prap lypsi, por zotën si jo. Ama çuna, Nuk ajo kam bo thash, as miliona, lypsi jam. Po mashallah, 14 dollari fitova me sabah. Kurse ty dita punës, 14 dollar, autobusi 1000 lek më shku me ardh, domatja me kastravecin si e merr në byth. Shkojnë qaq, duhet me paqu drita e ujë, djersë fasoletat si fshojnë djersë të qijet nona e në pantol si një lidh, se se di është tash. Kurse unë të ne qëtu ta bëj që cigare rëpt. A kupton? Po një pash, që una goca na bëni Allah 1000 herë nështë e që dalim nga vetvetja, por nga i herë duhet o vlla, se me shakan, se na të ofendu, me bo gjo, se na të bo, shtash të vinet, na shajnet, na mysin, pa i bo gjo, për zotën s'është e lejushme. Se është sop karja e, që ti bëj vllajat. O Ferdinand është akaunti i ri, o zio, na bëni halal 1000 herë, shumë faleminderit për gjithçka. Kozaku do me lujt. Vera, po më qa shpirti atë zio me los atjerë. A të futem te dritarja te ty, ha? Po qa ke më kos po rri, më për qa don? Më du të lozë, bro. Isha bënë i 5 mishe deri nesër mjesër. E disa gjëra keqe është o zio kur shef njonin tu loz edhe vetë s'loz do të ik menjer. Te qa ko filja. Era menoj si për vete, zio. Që është në njonin? Ama me si ne veshë telefona ti kur i leshe. Qa, të jap dy fish lekët, është vetëm bjere këtu. Ka kariku zio fort, ro. Pas tim të losim ne, unë jam debil. Unë i shkoj kundra menjes time. O kozak, pse rrin hapa jo klima? Sa kam hapa, burr? Nuk e kam hap, jo. Të shtunën, thuj Goldi Sell. Ke lan dhe ti lek boll, thot njoni. Rëp kam lan dhe unë lek edhe me thasë. Kush është ai që s'ka lënë për lozë? Ko ma që walletin. E, e po mos dal nga la. O Robert, për zotën në zio, për shtata po, vlla, më kanë mshel. Për zotën në zio, shtashti është orari i Aziz, e bani kjo një zbritje të vogël, pas ashtu thy zonë, kjo kur të bëjmë me thy zonë, ashtu net në zonë, nëse e keni pa qa ka thonë Aldo, po na thet 800 e sipër, veç kur kanë ales të madhe. Po me që jam tu pa unë, E çova o zio sa i shpejt jam, o çuna. ka për të ra, ka për të ra tek 720. Ma e mend se kam ra te 720, gjatë deri nesër. Tani lozun si karderër, avash avash, e provoj mos shkoj një. O çuna, shpërndani pak live se na ra fama, shkoni nëpër live anej, Kozaku, policia të shtëpia, o E, çuna. o, koza, aman, o vlla. Jo, Aman, o burr, po bëjmë muhabet, po burr, policia ka ri në pje, po qa do me marrë, po burr? Shaj do? Pa ke ishin vete. 500. Po komuniko me ishin vete, e fix. Por, po, mirë e ke. Sa do më të karikukës? Rëp në nuk jap shifra sa dush. Nuk të vej sa dush. Sa të kesh qef. Që të zje, 500, 500 du, nuk du më shumë. Vdiq fama, kos nuk vdek së më fama ime dhe hapi akauntin e madh nesër ja qira. Jam të arriti çik atë akauntin e dytë. O kos, po mos i hap 0.3 lote që është Po më vdek familja, kur një time si Po kam pra hap zoti, 0. se s'është mirë o kos, se i hum direkt. Po që ne unë me 0.3 lot, më interesi më, unë me 0.1, unë një lot hap, o vlla, unë i Më lej kaj të lekët. fol, po ta kam pa akauntin, unë të shoh Pra historinë. o kokë kos. familjes, kur s'kam hap 0.3, veç kur i ke hap ti. Po le unë, po ti. Unë, po që ne, unë I kam lanë, i kam 0.3. karikuar. Ja, pa të bëjmë pak muhabet, ja. Se Kisha 700 veta, sa dola që të qova atë walletin, 200 veta mike. Hajde, mor, burr. Ti maj njerëzit pra i çik. Sa është, poshtë a lartë o çuna? Nuk ka të thy as zonë poshtë, as zonë nalt, që kjo problemi. Sa është o zio, sa kështu, sa pik, 4000 e sa? 4788. Po sa shkovi? E thyvi atë 4800 që? Sa është të thy as sipër as poshtë, o plak. Po, është zhive keqe kjo, s'duhet me los tani. Unë s'lozi tani, jam i zgjudhur, e lej. O zio, do t'jesh edhe i durish, i durushëm, o vlla. Do të më qenë dhe pak me durim, tani është zhive keqe, o zio, nuk e çalos. Po vllai, po London, London, ju të Londrës e vakancia në e datë, ku si vini ju dje kënd. O ta, qysh je zio? Do të me prit thot njoni kur të krisi lufta o zio, robt, edhe me ja fut. E ka për trashë, nesër të bjerë më e më. Kamera, inshallah bie. Po me kris lufta o zio ngrehet, ha? A zio? O çuna, komentoni pak, me nis lufta, a ngrihet, a ç'a bëhet? Po me Po nisi luftë. Na shi no, na shitën fare, sa do më. Ngrehet, pra. Po jam besi, o fëtë. Po kos, ti musha, kos. Rrofsh. Shej do më. Tani ti qa jetu los, poshtë a lartë, valla, Jam na të ka trego. thuj se qa bëj qa dush vetë. Shko lexo analizën e Aldos që ka thonë. Qa ka thënë Ardo? Po na i thuti ku dim ne të Po lexojmë. ne shko ku më dim ne. plak, aty e ke më plak, e ke me numra, me Po shështu. qa ne në live, atë vinë dritare tate dhe Po po. sa si na të him dritare më bu. Poshtë Po jo, lart. po na thuj pra ha, na i thuj Po ti. s'di që unë më vllai se s'marr vesh, unë ku marr Po na i vesh? lexo pra Keni nga telefoni tjetër. Jo, këto tredat profesionista, se keni ka 20 vjet. Unë s'marr vesh o vllai. Po si e s'merr ke vesh ti gjithë ditën me të punë tu marr s'merr ke Kjo vesh. kozak, she. Blu rëfta. Krejt thojnë për poshtë, unë 1000 për sipër. Ve myll dhe myll dhe par E zotin amon. mshela rob të shtëpisë. Ata angsha zemrën, ashtu Po ç'a mshela të zemër. Bravo, bro. Si si Po fiton rob të lek, shtëpisë. po. Si funksionon kjo zio, a si funksionon kjo vllai. A rob të KK. Krejt të më thonë për poshtë, unë u futa ashtu të 87-a. Shkej 92 e mshela ashtu. Po le herë tani. vlla. O, m'ju ngju ju, u pajtut, si jam gatru në herë me Kozakun. Me Kozakun kena kështu veç me lut basketball. Mu ofendu, ma e prek moral, ma e bo. Kurr, kurr, Ju se kam prek kur shok. Shko se a mos jemi në event tjetër, o Edhe ai Dionis Biba, zio, rëpt shumë djali sakt unë, që kur ka Shkoni qenë. vani syze të plak se tiktokista jena po, nuk jena që ato si ik vllai. Hajde, kres bithën. Merri te Gmaili, depozita lekëve. Po të kam shu lek këto i lop. Po bra. Po të kam kariku me bankër. Qia, bra. Si vin Gmailat. Çik, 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 çik. U që o ziu, se merr ene mu. Po, e di më se merri tani lart. Mirë për i bong. Po zio, po me atë giveaway në madhe edhe. Për zotën se më kanë aktiv o se E di, e di që s'ka qenë aktiv. Nuk luj me stop loss hiq o zio. Kam ndru strategji sot për herë të parë. Kam fut mi u kallzu drejtën, pasha Allahun, pasha të zot. E keni ke grupi se njerëz e kanë pa kur e kam bë karikimin, kam fut 17.600, kam 31.000 e ca. Edhe hapi veç 3 lot, 2 lot, kurse përpara me 17.000 hapsha 15 lot. Po jam betu mram që nuk e bëj më atë gabim. O zio, po me këtë Fiberin, qa u bo më bu? Për zotën s'kam kanë kontakt me kërkan o Kozak, unë nuk. O Kozak, Ma kam që the qaq atëherë pra ti, do ta Po marrim pra, vetëm. po e di se më patën thonë, po nuk e di, tash se s'kam kontakt, s'kam fol me kërkan. O vlla, ti ai ka marrë lek, përse ti kam paguajtur unë rëpt. Po, i ke paguaj ti, po, në rregull, më pyeta kot, më pyeta për Po qef. s'e di për zotën, bra. Kam edhe ca lek tjera për të marrë. O vlla, rëp shtëpi unë falemento fibri. Për zotën e që una nuk e di, s'ju një majdat, unë kam falemento për vete. Pa buk rëp të shtëpisë të shtëpia, tu dek për buk. Iku bajo zie, qa thu o Klajn? Jo, Bajo që aty e nala, Po është do ta vej. aty e nala. U jam kërvat o kok. Pa rroba, pa tesha, as e shef se s'kam as fenell, as kurgja. I shkova poshtë o zio, po iku poshtë më ka nderuar. O komandant, Si është? O Bruno, si është? Poshtë është. është Azia tani më kozak. Po çuna, si shkojmë? A ka ik poshtë më? Po komento më në njëri. Të paktën ta heq. Karina, Baj. kur do ikësh në Dubai, zio? Po ju më prut në Shqipëri, se thash mashtrus. Më thatë të ke shku tu më shef në Dubai. Shtash ti më thoni kur do të ikësh në Dubai. Valla, do rrini me i venën. Hyp lisët mita, zbritët mita, na vjen s'rri dotër. E lash Jam poshtë po e pa blokër. Pidh sa mos shkoft. Edhe 6 minuta nalt, o bëne fjall. Po çuna, Bie një shiko çfarë thot njëri në komentet zio. Rëpt edhe analiza është për poshtë. Iku lart. Rëp shtëpie, që ata tha me thonë. Është orari i hoxhës, mos e harroni. Baj nalt, ra poshtë. Na trego, e kam o vllai, e kam vënë poshtë pra, ç'a ty Në tregoj. Shqipëri jam mor vllai, në Shqipëri. Ma A, trego s'po pa na kamera, përsëri pra jam. kam këtu më. Në Sa i Shqipëri jam. futet? Dy slote 01. I që futi Po lart. këta rentale. Po më kam zmërzio. I rishi Ferdo. Është 4000 nalt thot. Jo, mirë jam unë. rëp. O Ranger. Jo, aty është. Po Aty mërzio me jam Glezin ku për të çdo ditë që aty rri me ta. E kam shok fëmijëri o vlla. Na ec ma beti, ja dim njëri tjetrin. Është orari i hoxhës në Dubai, jo në Shqipëri. Jo, Kena ti dhe lek, oraret. kena shira do të zi. Trujt zotë o vlla. O Si ka daja. emrin aplikacioni o ko? Si ka emrin aplikacioni o zi? Aplikacioni quhet Zhyj me gurik me vrap, firma piramidale 2026. Qa lekse, e vas patallë më. Por, Ra poshtë. Inshallah bie poshtë për poshtë jam. që atë ju thush unë nuk ty në butalle. Si është zio, poshtë a lartë? Hajde thanë të hasit o vlla, se më plasë o daja. Pa le se ka lozirë, mos ja bëjmë vërrëm. A e ke me stop loss o kozak? Jo, pa blok. Këtë shohim. Jo, unë kujtova se të hasit. Se një. Ja oqa o zio, ja oqa. Me minus e ke heq, ha? Me plus më vdek familja. Po pse mos ja hiqja mo zi, kishte ikë tënë ato, 25 euro plus, tu nejt ure, i avion, bari gari. Tani do i shkoj lart, si mendon ti? Hm? Sa keq m'vjen për këtë popull, sa budalla janë. Leje prap, thot, lart të kos. Ja komente shkruajnë. Ja, o që ata lekët në bam bam. Pasha Zotin sa budalla janë. Sa gjynaf jeni. Vallaj. O, o zio, po me, se po më komentojnë këtu. Loze me, pa mo ça mërzitesh për lekena. O vllai, po me, o zio, po me 02, si është o vllai? Jo me 02 se është si 02. Për shembull, 01 edhe 02, si është? Është double. Double. Ah. Këtë 05 e marrë punë me 10 numra ka, se qa dhe Marrë punë me 10 numra. Nëntë. Po me fitu me ik 10 numra lart? Direkt double tam lektua. Aha, pra. Po me ik 20 numra lart? Po dy fishin e lekë. Po po po, shu lozët. Po që ashtu kam lujtë unë? Jo, po kur kap ti e ke pa që po i qi motrën? Apo vaj karin. Pse more m'del këtu me gjithë bllokimet që ti baj o Lex degjenerimi. Po mirë mo vlla, nëse unë jam degjenerim, qa mund t'i thush TikTokut, njerëzve TikTokut, çfarë mund t'i thush aplikacionit TikTok në gjuhën shqipe nëse unë jam degjenerimi. Mor të shifsha, të shifsha ma të mirën e shpojës. E ma të mirën e fejsit. Se që shtë doni ju me porno. We, Erin, yes, new account, I just opened this. Ej, zot më ruj, amin, amin. Amin me gjithë shokë, me orën e ju. Kena shef. U, u iku lartë o kozi. Thashër, lart. Me gjithë shokë unë. Futu poshtë kos. Tani do Qërë poshtë. posta qërë, o quna, ju që keni ardhë tri. Bëni Për pak nesër, për nesër, jo për sot, për nesër. Nëse na jep drejtori leje me vazhdu lojën, ati vazhdoj, nëse na thotë jo. Drejtori është Rudi. rë. Rudi. A drejtor? Po tha Rudi, llafi Rudi ta Ku është gjyka. Rudi? Ku është Rudi? Këtu është unë pa. Jemi në bullshit më market më duket. Zio rob shtëpie, Ngjë këtu është shok, Po, hoxha e Minares, ngjë shok. Ka për të boj crash kjo, një 600-700 pips e 1000 pips, si kokën ka do kape për poshtë, e ka vu për poshtë do e boje me lek. Ka do kape kundra, ku ku për ta. Akauntet zero kam ja lëshue, po lini me stop loss-e, sinqerisht, është shumë danger. Si po shkon o zio? I shkova poshtë. Me rëp shtëpi. Shumë danger. Po çuna komentoni pak ër, janë kisha zemrën. Si është, a është poshtë, baj, nalt, a barrikar. Do t'ja lej poshtë deri nesër mjes. Po, ago, gjuni mo gjuni. Poshtë e ke. E mos po tallë, mos E të tallni. e qiva robt. E pas ka kalu ora du ma. Po bi pozitiv, drejt zoti vlla. Na bëni halal për fjalorin. A më çuna, komentoni pak, a e kapa apo kapa Mu kari? regjistru, o vllai, a di ku duhet mu regjistru? Ngjonja me vëmenje. Ja fut tren, sa të kaloni autostradën e Lashit, futni djathtas. Leni Milotin në krah të majt, do dini Mirdit. Kalon tunelin, futesh para sa të kalosh telepasin, futu majtas, regjistrohesh. Atje e ke regjistrimin. Nëse ta del koha vlla me shku mu regjistru atje, e mirrni pasaportat. Se kena hapur pasaporta kinezësh tash. O zio, iku keq fare për poshtë, thënë këta, apo tallin karin. Se mos kanë ndaj punë këto gozagro. Na iku lart që na qimë nonën. Po është ora Azizër, ai djali bën e fjel qa e pa temrin që i unë jam me atë, strategjinë e që ati i përdorën unë. A t'ja mbyll edhe ti shkoj lart. Ajo po e thaj 800, nuk ose 805, 807, a zor që kthehet mrapsh, veç nëse e bësh i vap edhe kthehet direkt, edhe ka kokën për poshtë, po e nali që të pushoje, sipër, e ka bo mutin ta. Ropt. O gjep, Guxia. Nale, nale. Ata nalin, gjithë thojnë, nale, nale. ata. Iku si për shumë, qa thua. O gjep, që e ka unë, o zi, a e lodh, a e mërzit. Ja nala, o zio, ja futa për poshtë. Mos e nal, thot njëri. Po qa mos e nal, 7 euro minus direkt, mos e nal. Thot. I shkova poshtë prapë tani, ja nala, i shkova poshtë varikarin. Ta rrejnë, burra, e po shkote lart ta mashtroshin, burra. A dole minus a plus, super minus me burra. Tani kam shku poshtë, për poshtë tani. Po tani për poshtë, burra. Gjep, trujt zotë me qatë kishë, o vlo. Si është, iku si për prapë, a mos i qini raptë. Po mos i kalzo, o kos, për kokë të rëve syni kesh të mytër. Po mos e nal. Do ta nal, do ta nal. Po mos e nal, o zhylt. O ti budall. S'po e nal, pra. Ler, o djegësh, o... Qa shkën e nal me minusër? Karim pjedh. E vuna dhonë për poshtë, si ty, të njeka ty. Qare, e keni qef me nal vesh me minuse? Futni më ta dhe e nalni me minuse. Pse se pret zonën ma e thyje? Ajo ka 3 orë e gjysë në venër. Bo 11 numra sipër, 11 numra poshtë, 3 sipër, 3 numra sipër, 2 numra poshtë, një numër, një numër. Do të thotë që është të bo vend të dasht me shpërthyje, po se ka si dihet. Shi, si shko. Kamera poshtë, zio, mamen. Fiko vlla, leja Për atë. tunë, Kur të futë E shesh, lashë. këni e mshilni. e lash më Po rëpë. ja, Alma, trujt zotit si i atë. Po kësa, O, po blok. E, po ke lëshu fare pa dur këtë kohë të fundit. kam fillu të rrëkat, vlla. Qa si e, ore. Ama çuna, qa u bërë? Ti si shkon e nuk e the zonën, o vlla. O si pra të të shkua këzak, si mu si ty. Nuk e the zonën mishi i rëpër. Është më ka bo ky. Unë për sipër isha, u fut ky për poshtë edhe unë thash hajt. Po nuk është ta thy zonën, jo. Po e leta, po e leta thejt, ja kam shirë. Zio është fut lart, thot njoni. Poshtë jam futër, se po t'isha fut lart isha 1500. Si jam ta lujtë, o Benefjell, Bielefeld, jo. Pa ato na thonë shke, o Karina, o Qep, ato na thonë shke Doreza, bërë. O, nuk e luj, pasha Allahun. Le të shkoj e 10.000 minus, o e zat. Së rrugë e ishi. Ama qa është tu bo, si është zhiva më zio? O i dal, ata refuzu, o i dal. Ata refuzu fort që. Ama çuna, qa u bo, Të njëjtën poshtë gjë lart. sikur ka bo mram. No problem, Karina. Komentoni pak. Sikur ka bo mram të 38, a shkoj 37, në jetë 3 orë tu sjell në 800, shkoj 838, erdh poshtë ram në 773, sa ra. Dhe nalt edhe 9 minuta. Është frikë o xhia se po e thaj, iku ajo. Po se thaj, Një sekundë, se të marrë gjë. po se thaj, e pas ka kokën për poshtë, po e thaj më pith robe. Se do thaj e burr, se s'ka ka ik. Katër loti kam vu, sa numra do boje? 100 numra, 1000 pips, po i boni ti haje. O Alf, po e mi hangër, a thua, Ama qa u bo, zio, poshtë lart. sa kam pa më. O zio, ça u bërë? Mirë, ça u bë? O çift, ju jeni njerëz pa karakter, pasi jo ju që shkruani gabim, që shkruani pis, rrini tu pa, keni naj motër. Binja zijës. Ja kapa zio 70 euro, ja hoqa lekët e mia që i lash tani, i shkova prapë për poshtë. Po pse ku për çaja që e fut për nalti? Jo, jo, isha fut për poshtë, kishte shku shumë poshtë. Isha fitu një 70 euro, ja hoqa. Të mashtrus janë për naltër, kur karin ra poshtë. Por edhe këtu të mashtron ky, ua botëror, o pall, nuk është se të lyt më broker tatin tjerë. Më të lozë mërë zio për qef, o burr. Po çfarë ti ke dalë minosër? Më vdek familja kam dalë plus tani. E pas e pas fut për si, për o pis. Qa mashtrusi, Për kokë djalit e kisha fut poshtë mër burr. Tani Po u ku ngrit. ka ra poshtë o plak? Shaj të Ra tonë, o. shpar poshtë, më vdek familja ra Po ti e poshtë. rryp, po mik. Ra poshtë. Se ke zheni, po pse ka se ke zhan njeri, no shok. O vlla, më vdek Po familja. pse Nata më zhyte çeme. mu, ure? Qa Po ka nat- ndeshë me mu? Po Po nata ndjek çe aty. O vlla, më ndjek, po çfarë do ti me më ndjek, unë jam kokra debilit, me mu merresh ti. Na, a do më ta çu me screenshot më shok? Unë unë nuk thash më me më ndjek mu, o vlla. E shia rop më pill, më galan ta, ul, ul. Po jo, mydhe, mydhe, Ulu mydhe. edhe pak, ulu. Ulu, Isha ulu. 1500 minosër. Po më shelja më por pranoje humjen o burr, qia rob, ti e do humjen 20.000 shoku, veç ashtu e pranon humjen ti, se me 1.000 se pranon. I ka re, i... Ama se kem. Por zotin je djali keq. Qa faj kam unë i shkreti më? Ra keq, thot. Po qa ka arin ka ra keq, e qa në gjonë ti ator. Ama se ka ra, ka ra, mirë është. Shive kur të shkoj super plus këtë tani. Jo, jo, se se më shelja kam qia dhe rop më pill, se kjo kokën për poshtë e ka. Po Ra po po keq. rina, po nuk i por, nuk i kësi për ajo, se tha zonën, vlla, pse ta mshelon? Nuk e tha zonën në plot. Zio është fut lart thot njëri, prandaj bë kështu thot. Po qa sinjale ky? Se rap jam mreti sinjaleve. Kam thënë thënë ato sinjale bishe. Ore, Ai ke ore, qa ai ke pa sinjale, ata të qa grupit si më analize po shkruan. ti, o O analfabet. bish, o bish, unë nuk bëj O, po, po, analiza, po, unë se mi eci kanë me mbyllur. tru, o bish, unë A? eci me psikologji, unë nuk eci me analistik, unë kam psikologjin, tak, poshtë, poshtë, lart, lart. Qa të thënë? E, ai ke pa çunat e grupit si shkruajnë atje, o kozak, amon, hajde na jepni sinjal, më vdek familja, krejt, krejt ata bosat. Kategori bilionerash, krejt Rota, shkruajnë, atë ke marrë vesh se tallën me ty. No, në motër nuk ta dhe thënë veç shkruajnë, aman, atë na jepni sinjal, më vdekshin në rob. Pa aty pa të kishin lënë lek ata nuk më thriçin më mua bishë, do isha tersi atyne. Ata thënë hajde bisha se ti i Po të gjen. ka qefer, se ke shumë çuna. Po jo, se me rob shtëpi e kanë gjetur, se nuk thënë kohë, se po të kishin hum, ta garantojnë do më kishin inat, do më kishin vdekje, do thoshin ikër verrem Po ti. se Unë nuk e di, me mu kanë kap ata. Bishe sot biles komentoshin o kozak, ti duhet zësh venin e Aldos. Tash unë qa thuara. Po po, me zënë venin o bish. O kozak, je më i forti sinjale. Si si shkrujti? Bosi tjetër. E shef? A e shef aty te çati, ro. A e shef? Na. tash, ë? Ro të shi, si atje. Se çto janë të të marrë msha. Pyeti, o çuna, unë jam për poshtë, prit ta shoh shi. Shi, shi, shi si shkruajnë seriozisht, në mshat, në sinjal. O, ore mos e, ore, Iku lart o zio, i kape lekët, se ti je lart e di, unë ta njoh tronin ti unë. valla jam poshtë e lopë. Pa, si të hape, hape telefonin. Po asha Ta Allah njoh unë jam tronin. poshtë, ore. Hape, re. S'duket, re. Jam poshtë o i lopë, sell jam. Ku, ku, hape, hape atje. Po jam sell, s'du me ta tregu, sell, a se sha sellin. Ah, ah, ti las për herë kundra me e, bish, pa të njofun ty se pe, e, zio. Këshive qa thënë, visha tem, kozi 99% i jep sigurt, a thënë, e sheh si shkruajnë çunat grupi rë. A e shef, ju me te grupi qa thënë çunat e që rrin aty e shoh. Kozaku, Amonova, tu u lut mër, Amon më jep sinjal ta çfarë është u bërë. Shive tani e bish. Na, prit ta shoh shiven. Shkoni pak. Unë mirë jam tani, unë mirë jam. Ta je, Unë aty e kam vënë. Aty ku kam vënë bastin unë, aty e zhiva. po sa të më dhonë doreza me ropt, ha, sa akaunt i ri. Bishe jam mreti sinjaleve er burr me rob shtëpie. Unë të rri aty 3 muaj, bishe. Aleksi do m, ja u garantoj që do më karikoj lek me los për kët. A kupton, gjys për gjys. Më jepët zio mu 100.000 euro, ti los pa frikë edhe shife qa boj unë, bish. Të ta hap slotin me një K, jo me 0 njëshe, po një K, si bëhet? Qa Një kodi e shërop, si si shkruajnë çunat. O çuna, nënë motë keni me bë lek me mu, po vesh ra poshtë fort, thot. Prit? Por, Ra poshtë. Pak, po. Ja po çuna, unë ja kam thënë, ja shkoni pata poshtë. Ja edhe ca tjera, koza atje nalt, jam shela këto të fitimit, kam këto, kam shit lekët e mi. A shef që ishe lartë çfarë? Valla jo, për poshtë jam o gomar. A i kape lekët e tuja? Hapja dy slote tani poshtë prap. Poshtë e ke. Kur tiki poshtë ka për tik shumë keq. Keq, fare, piramid, me rob shtëpie. E lash i ditë gjithë natën shkova ja futa gjumit me rob shtëpie. Në nqim është. Valla, po pa dhimt i lum para të tjetrit. Ik se kemi. Në shajt ja. Jo, është, ma vallaj, më thonë, po në nqim kështu në gjuhë shoqënore, nuk është të shajt, ma vallaj, gjeja jeni shkam. Qa Alexi, jara? A qa zotë? Ec, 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 ra, ra, o kos, ka ra fort, ka ra fort, kos, ka ra. Nuk jam myll më vdek familja, le t'i ki poshtë. Për kokë çunit se s'ja kam myllër. Iku, iku, iku. Shkruni më në Telegram. Nuk është ta thy zonën në çuna për sipër, s'është ta pranu zonën. Nuk është ta Po pranu. na gjynë një gjë, më dha, o zemra ime paska emrin. Lucifer. O Robert, ja është. Jo, është fut, si s'ka futur, pasha Allahun është futur. Po as poshtë as lart, do zio, nuk e Zio, tani kam shu dhe oraret e hoxhave. O Garin, o Gjan, thank you, o Garin. O numri 10, love you, shumë shumë Qa faleminderit. o, Alexi, oro, këno hoxha tani tha për 10 minuta. Na shiu nenën. Na shiu nenën, na shiu bashkë nenën, na shiu. Kjo të bën milioner o kos, po rëp të bën milioner që kjo po ja do ta bëj goditje ashtu, po s'jam të lozë më me 01 o zio. Në u qa kari, futja aty me 04 të paktën, si karterrat. Shko futja, shiro. Jar, ja. Shko futja për poshtë, 04, shia. Atja fuzi, rëp, a më karikon për i lash? Po plak janë lek, o ignorant, o gomar jam të Po, heq pra. prej bankë, o Po e di më që tu e, po vllai, po mi pra me që po më jep kaq O, psikopat. siguri. O vllai, po i Janë lash unë lek, këto ore. lekët, a mi jep prap o vllai, se unë du O me los plak janë avash. lek, është se sa e, o ti djalë, Po, je vlla, të e- me triliarderë. Po, o vllai, po pra, po të them, nëse unë i lek këto lekët me menjen tate, si shtu ti veja kështu, veja ashtu, a i Po marr të kam mbrapa? dhënë plak, vazhdo. Po më jep prapë, më dhën boll, më jep dhe herë. O gëzat, Jo, ja, me 04, po me 02, një minutë. o gëzat, mua të më blloku akaunti sa herë, kurse ti e ke akauntin je tu punu, puna e me fiket çdo ditë. Kozaku është përpara meje vlla, bë edhe reklama. Rëp t'ja futa o zio, për poshtë. Nënë e motër tani që ka ikë në maj, ja kam fut krejt lekt për poshtë. Po në rëpë se ka ikë maj, Me rëp që ka ikë në maj, më vdek familja. e qifsha. A e kaloj të qinën? e? Se pashër, prit. Po, mas, na figura, mas. Zio kapi lek se është fut lek. Mos trego që ke kap asnjë herë, kurse të marrin syshëm. Lash thuaj. Ç'do ti? Kapa, kapa, kapa. Ata, ta. Lash. A do rësë gjashta, thot njoni. Fiksime kam i rësë gjashta, rëp. E ke që fë? I rësë gjashta që ja rëp. Po nuk e du nga këto të funit të zio, me thënë të vërtetën. Si e do? 2016-ës. Ato kam fiksim, rëp. Në ato e ke që fë? Në një të zezë, gjama zi korë. Qa mund të bosh për Tiranë, o gëz? Edhe mund të vdes me në autostradë me të makinë. Pa, a del gjiro, a del gjiro në live mrapa? Po si mos dal. Live, live të fusin mrena këta, të bllokojnë patentën, të fikin derën. Futet zero dhe kash edhe merret. Po nuk më Çau dhe. po ti, është poshtë a lartë? Gjithë rëbë shkoftë. I ta shoh. Sa më kërkare për ta. Shkojmë pjesë të rëbë. Azia s'boni asnjë gjë, tregun e lam në Po vend. e lartë ja që na bëre gropën në kozë. Nëna shiu nënën e vllai, bëra gropën vetës herë pastaj Pa juve. ka shkuar. As na fiku, or, as na shiu nënën shky No, se nuk e. But it's new account, and don't give. Boça na bëre, pa. Boss. Te kapi 800 e ka prakrëpt. Iku shumë lartë, por ja shiu motrë. E kapi 800. E kapja. Me theu, rëpt. Me theu. E theu pidhja motrës. Iku lartë na shiu nënën. Ose myll, qa mos e Ka për ta kthy ajo 5 zi. 5 zi. Pale 5 do këtë lënë nxjerr. Thash parë që kur ishte 4790 e ke për lart. Por e ther, e them më rëpshi. Po tani si mendon, do iki poshtë. Shumë kanë kam me kemen gjajt me të rësë gjashtën. Ja pra mos e kapim në i dorë këtu ta blejmë rësë gjashtën që jara. Poshtë e ke. Unë për lart e kam, thot. Iku poshtë, o kos, po. Inshallah, pra ti iki poshtë, po na ka fikët, zi. Se majti. Shife sa jam, o kos. Po mos fal. A mos Ja. më trego sa lot kam futë kështu aman. Ja. A e di çfarë syni kanë të plasin. Shia, rëp qa pas ke bërë. Hajde, mas qifsha. A kos. Ti los fort, apo ashtu loset faktikisht. Kur fol Trump, janë qa oro çuna. Qa ti harë. Po për zotën, Trump e kam dorë kret. Inshallah, pra, për qa thot ai? Qa, po tha për A shumë ka qa? lajme sot, a? Në qa orë? Në tre fiks, a? A? Sell do të kthehet tani, thot njëri. Po me rregull çashtu është më u kthy se ka ik shumë lart por ja ka shirë. Dhe po Jo, po s'qim në sen, o shok. Nuk qim sen. Sen e jo. Çau po. Ra. Ashtu, ashtu ra, ashtu ra. Sa atura, 0.0.0. Po më zihet këtë ta marri kokën për poshtë apo shavash. Foli Se Trumpi pranoj. o kokës. Okej. Vallaj se më sheli pa dal 5.000 plus. Pa më ratë 86, nuk kam për të më sheli. Pa i kap 150 bips. Ore seriozisht a ka lajme, na tregon e njani këtu që mirë. Manizi, manizi kozi kët analistët njoni. Shife bishet e grupi pak, analizën që ja kam nisë atij djalit. Shikoj pak. Kam po kurse zio, po s'jam tu fol për këtë gjë, nëse s'tu janë sekrete. Po Shy, tre. hy pak te grupi edhe. Ra o koz mylle. O, ra zio. Ra. Oh, ha, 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 ha. Bravo zio. Ra. Shif tani, nali ca se ke shumë. Ja nala ca arab të shtëpisë. Bravo, ra. Nali se ke shumë. Je nala ca se kisha edhe lote kështu s'de s'du ta rrezikoj account. Se unë nxefa ja futa shumë. A shem që kape. Tani ato tjerat E kam tash. kam sa dush numra, kam Los pak avash tani, mos hap më 50 slot. Avash më se s'po të gjimo Gjermani, bu lek kishe sa dush aty. Prit, je ke 35.000 euro marrin në account. Duro. Tu punu fur buke kozi, tu bë trajnit. Për ta shoh. O bjele fjalë, edhe unë me ty isha kur para se O zio, oh, ha, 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 ha. E lash për poshtë, unë s'ja fika. Iku poshtë, pse e mbyllëm? Të këtë shkoj zhiva jerë t'ja qi motrën, ti ki keq fare, ta shosh aty 1 milion euro vari kari. Po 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 po. Ja nala zio. Sa plus? Shta, gjashtë e ca. Po me vësi me pa kozi nga ato ranjet. Po si bllokojmë moderator mo? Ra keq. Are ti mafje që komentove, do ngrehet, a e pe. Po qa do ngrehet se do shkote poshtë se i qiu rëp, se iku shumë lartë, valla, mos i qini motrën. Ajo po e majti 400 e O, o zio, unë e kam pa zhiva ikën lart, Po trim, po. aman ka përtra dhe poshtë zio, rëp. Po vetëm kur e kam atë momentin, kur të bjeri, do bjeri, lëre. A kupton, po mori për poshtë lëre, mos e nal. Do trova e pesa jam 2000 plus, e pesa isha minus. Unë jam mbylla 300 euro për lart. Mësoj pak kokos, po me rëp shtëpie. Jo, çunë, nëse e qit rob, po burr, po e bëjmë, ne e bëjmë lojë. Ja, i sekond Po tani është lojë që e na të bo. Që e na të bo, ne është lojë. Nuk e the o. Po zio, nuk atje e- ku është zhiva tani shkova poshtë prapë. Shikoj zhivën ku është, i shkova prapë poshtë. A ka hip sipër? Jo, rë, që aty është unë, i shkova prapë poshtë. Po, Ka me ik keq Shife i poshtë. mesazh. Shife. Shif WhatsAppin, Alfa. WhatsAppin, asi e që një se po një. O Karin. O Alf. Bixhoz është më shpjetë. Take Bixhoz e profit bën. 4000 e 700 e 45 4742. O bile fjalë, trujt zoti me shet Po kështu. Dodo, na merri lojmë, o Dodo. Greqia, one game win. Alex Visha, Lions for me gift. Wash. Po ishim përqind o Alf. Ama zio qa kot aty është unë në vend. Tu të për lartë është. Unë jam për poshtë zemra, kam shku poshtë, nuk e di unë ç'a bëni ju tjerë. Or mol, bra. No ku je or zia? Ka je mirë, or ti? Kena hup kredrë. Ti po, unë po. Kena hup kredë, kena... O to to, për zotën ka përtra 4000 e 700 e 45, ma e me. Një. Thuj Alfe se ke deri 4739, po për zotën por. Kur do t'i bësh i kusht zios, thotë se la leshtër, zio ka kapër. O çuna, A i ku poshta? Dëgjoni këtu. Po, ka ik poshtë. Unë tani s'jam minus mo, ka stuja. Me dasht jam shel kreta dhe kam dali 3 plus. Me dasht. O pare, pra si, bravo si. T'rujt Zoti o vlla. E mbylla unë çfarë tani shkova ndryshe, shkova lart tani. Ush, pasha Zotin jo, nuk e mshel deri shto, shto katër lot si i kam, shto kam për t'i lanë deri 4000. Ui, ah, you are from Elvo? Much love and big respect and thank you so much for everything. Big respect, brother. Thank you, thank you, thank you, thank you. A je plus të zjur? Nuk e kam pa, kam fitu 2000 lek aty. Mbyllë, mbyllë të zjur, mbyllë të keqen vllai, mbyllë. Mbyllë më plusi. Aty jam 0-0 ku ishe tash ti. Po mbyllë pra, mbyllë 0 në 0 në rregull, mbyllë. Po mbyllë burri herë plus je 2000 euro, mbyllë burri se s'tiku treni. O Armand, Mbyllë o zjur. pse ta mshel mërë kësa? Po mshele o pa blok se nuk boll aq. Ke, Po, po, ke po, po, kap. po, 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 plus rëp shpije këte, plus anej. Po pse e mshela edhe unë budallja, me mshela, rëp, të kam mshel, ju kalzoj drejt. O koz, po nuk luhet me dy numra, ose. Pra se, 47, thank you so much, o bro. Nuk luhet me dy numra, mu, burr, nuk luhet. Po jo, orë se ka për tra prap, një ca. No, ma no, po s'un rri këtu, se njani thot mshele, njani thot ka për tra, njani thot ka për typ, njani ka tha kështu. Që ja rob të burr. Normal që si jeni me një mene, kurse kur jam vetëm me qiro. Për këtë zot kam fut 3000, par mram, kam shkue 27000. Po beke, Qa ashtu bo tani e zio? Ra, ula, u ngrejta. 47, my brother. Ama çuna si është zhiva? Iku lart, iku lart e. Ka je, o beke. Shiu nonën. Nuk vej të plus aton. Iku lart e po. Rob, Ora. e ke provu në herë me robotun në ndjekur e luj o vlla, s'du me provu. A jem, a jem Durrës? Shkruaj numrin në Instagram. O.